Nga sot, banorët e zonave kufitore, 30 km larg brezit kufitor në të dy anët, Kosovë-Shqipëri, do të lëvizin pa kontrolla kufitore. Kjo u bë e ditur nga dy ministrat e mbrendshëm, Tauland Balla dhe Gjelal Sveçla, pas inspektimit të pikës kufitore të Morinit. A kjo pikë kufitore do të jetë pikë kontrolli vetëm për shtetasit e vendeve të treta? Për shtetasit e Shqipërisë, për shtetasit e Kosovës, do të mund të kalojnë në çdo kohë pa kurfar ndalese. Kjo është thjesht vetëm një qasje europiane e dy vendeve, të cilat bashkëpunojnë me njëra tjetrën në dobi të qytetarëve të vet. Ndërkohë, dy ministrat premtuan se shumë shpejt, ashtu si pika e përbashkët e Morinit dhe pikat e tjera mes Kosovës dhe Shqipërisë, do të aplikohet lëvizja e lirë pa kontrole në kohëzgjatje deri në 9 muaj.